Për her të parë në histori bie bor në shkretirën e Arabi Saudite. Rajoni Al-Iaf i Arabi Saudite përjetoj bor në partë regjistruar duke shëndruar peisajin e shkretirës në një vend të çuditërave dimrore. Kjo ngjarje pa precedent meteorologjike pason një javë me rreshje intensive dhe stuhi breshri në të gjithë mbretërinë saudite. Qendra kombëtare meteorologjisë dhe Emirateve të Bashkuara Arabe ia atribuon këtë mot unik, një sistemi me presion të ulët nga deti arabik që shtrihet në Oman. Ky sistem futi ajrin e ngarkuar me lagështi në një zonë të karakterizuar tradicionalisht nga thatësira ekstreme, duke rezultuar në rreshje të pazakonta, ndërsa rreshjet e borës në Arabinë Saudite janë jashtëzakonisht rralla, nuk janë pa precedent në rajonet e shkretirës në mbërbotën. Klimatologët sugjerojnë se ngjarje të tilla tipike të motit mund të rriten në frekuencë për shkak të ndryshimit të kushteve atmosferike që lidhen me ndryshimet klimatike globale. Në fillim të kësaj jave, Afrika e Jugut pa borë në nëntor për herë të parë në 85 vjet. Temperaturat pike të zonës në fillim të nëntorit mesatarisht 18 gradë Celsius, për shkak të klimës së saj të thatë të shkretirës, zona merr mesatarisht vetëm 1.2 cm rreshje për muaj. Departamenti i Motit Arabi Saudite ka lëshuar këshilla duke paralajmëruar për vazhdimin e motit ashpër në ditët në vijim. Parashikohen stuhi të mëtejshme, rreshje të dendura shiu dhe erëra të forta rajonale. Zyrtarët u bëjnë thirrje banorëve që të tregojnë kujdes dhe të përgatiten për ndërhyrje të aktiviteteve të përditshme.